Bine zot naval, mund ketë i musliman dhe i muslimane, që një tjetër që s'është akoma besimtar dhe besimtare, flet një fjalë, ne ja kthejmë me pesë. A di pse? Se ne jetojmë për veten tonë, pejgamberi jeton dhe për të madhin zot. Sepse ne sot s'po e shijojmë islamin vetë, kurse pejgamberi alej selam, do ishin gjithë bota ta shijoj kësaj bukur është islami. A i di pse? Sepse ne jetojmë me konceptet e vogla islame dhe besimi jonë është në breg të detit pa fund islam dhe ne jemi akoma klasfar, kurse pejgamberi alej selam i la totalisht inatet personale se qëllimi madh që i hynë të thellë në zemër ishte që njerëzia të bëshin musliman, po s'kishte problem çfarë thoshin për Muhamedit. Ne sot kemi hall çfarë thohet për emrin ton personal dhe nuk na preokupon halli çfarë thot njerëzia për të madhin Zoti qofshin fal. Tha kush përpiqet që fjala e Shëndosit Suprem të jetë më e larta, ky është rrugë e Zotit dhe ky bekohet me nurin e tij. Ne jetojmë me parime të vogla. Ne kemi mendjen ke vetja. Një person me lavdru Zotin e me të shaj ty ne bojmë shumë keq. Kurse një person me të lavdru ty e me shajt Zotin, ne themi më rregull o puna. Hasha lillah. Pse pejgamberi alayhis salam kur shikonte që qofte një armik i përbetuar ndaj fes, ka mundësi, ka një hapësirë, ka një dritare, po hapet pak dera që ai të udhëzohet në islam, i shumëzonte me zero gjithë inatet personale, vetëm që ai person t'u bënte musliman. Se musliman do të thotë i mbuluar dhe i begatuar me dritën e Zotit në këtë botë dhe xhenetli dhe larg nga zjarri i xhenemit në botën tjetër. Pra ne zdia do ta kalojmë në një klasë në parë islame.